Një aksident rrugor në perëndim të Francës u ka marrë edhe 6 fëmijëve. Autobusi i shkollës me cilën udhtonin në përplasje me një kamion mëngjesin e kësaj rrente. Ngjarja ra ndodhi në qytetin Rochefort dhe në autobus udhtonin 17 nxënës. Tre prej tyre kanë vetur plagosur rënd nga aksidenti dhe janë transportuar në spital. Shkaqjet e përplasjes janë edhe të paqarta, ndërsa kanë nisur hetimet për ngjarjen. Një ditë më parë, një tjetër autobus me nxënës shkolle doli nga rruga pranë kufirit me Zvicrën, duke shkaktuar vdekjen e shka dy fëmijëve.